Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Unë jam me Gjestin, Egla Ceno tregon për kë bën tifo. Fituesja e edicionit të kaluar, Egla Ceno, i doli në përkrahje Gjestit, banorit të sivjetshëm. Përmes një postimi në rrjetet sociale ajo bëri të ditur se ai nuk ka rival brenda shtëpisë. Një përqafim të ngrohtë Eglit. Ndjenja që nuk t'u kthyen mbrapsht dhembin shumë, por ka shërim. Sa i përket Gjestit dua të përgjigjem kështu. Fati i tij është që nuk ka rival aty brenda që ia zbeh tingullin. Disa e kanë frikë dhe disa i afrohen. Disa nuk guxojnë as ta nxjerrin në nominim dhe disa të tjerë nuk dinë as nga ta kapin. Është shprehur Egla.